Qapu na jote, Maqedoni, Kosovë, Shqipnia, kohet jeti, qysh është? Une, është një shprehje e jahudive, ku te gjuj kapuqin që atë jo shpia jam. Ha, bravo, sa mirë se jahuditi kanë kogja të shprehje. Kanë tash, do të mja prana. E kanë një nem të keqe jahudit. E spedesha. Paq e mos paq. Opa. Ka njerës që luin. Opa, s'ka ma kesh me pas. S'ka ma kesh me pas, se mës me pas. Se mës me pas edhe me bu. A shazutin e kumë përjetu unë e para të vjetë. Unë e vesh njone në di. Në unë një o dive, e ozhoj, këta s'këshin vajta, vish kanë, e kanë qitë qëta. E unë e qëta e to. O ku nuk dërzosh, apet që është në kom tuja. E në qësh, Robert, edhe ju mësu tash më thu, një shpi atje, një shpi këto. Jena një gjenerat që jena arrit edhe në dhe vetë pak në përkurez të ngajt e të bo, jena jo e gjenerata që nuk dorzohëm, kështu që nuk zgjedhim shumë si këto gjeneratat. Së përmëj me thonë treja, se tri për njëme dhe na, se punën e kem që ashtu, edhe se kem problem, mas i robi plakët kur do vetë. Unë e te jena ikona e kësaj në robi plakët kur do vetë. Kështu që, ku do që ka nevoj që na kena potenciale dhe mujna me dhonë, është shumë afer, është një ore gjysë. Vjenë Prishtinë, shkonë të tovën, shkopë. Si do mos me autostradën e re, mos ka, shkopë Prishtinë. Se për para mentori mua në kajka, dhe një se më qish me orë dhe pak largë, vonëm lejmërove, qëtash. 20 minuta para tezgës, para koncertit i dhëmë nisë. Para tezgës. Se kem një mromje. Jehon, shëqër që shkej Berkoni se pasha zëtin. O kish lëkov tete, nga knoq? Shumë, nga një shumë humor, një fëmote. Shumë. Që ti largoj që tu, mu po pak ju. E, Jehona, që e kile shashirin këtë që murë pjesë Big Brother? Kile shashirin e këm djallë të ajës, a shashir cërvadikun e këm dajës. O, zëtën! O, ti pëtë bëka një këllë një këvella me posë qikë mëtërës. E, mësë prek një kërkeshën e këta kamermona, zënë qëto e kemë Gjakovarë, qëto gjashë, zënë qëto. Po, imësojna. Kë keshë me si fore se edhe me Gjakovës keshë. Po, veti bojnë, Gjakovarë, veti bojnë, bre. Veti bojnë. Vetë me të veqinë nuk prekën. Jo, kështu më prej, ka pak prejkën edhe me... Në shkumisht njerë, rrasisht në më pushem, me kisha dhondrin me... Hate, hate shtullu, hate shtullu. Kalla është Gjakovarë. U t'ja po, hate për zemër, hate ullu që me të temër. Këtë rapë, dhe njeri u lajke dhe pja bënë, kë rapë, tha, dilmër, tha se për t'ka puja. Hate, unë to është, hate, më së laj shumë. Hate, më së laj, më së laj, për që se për t'ka puja. O, Robi. O, Berka.